do shkojmë në udhëtim me raketën kam po vim drejt e lartë të majtë të vegjit Einstein të gjithë në bord ka shumë për të zbuluar drejt e lartë në majtë të vegjit Einstein do shkojmë për mision dhe do ndikim rrugën ton 5, 4, 3, 2, 1 të gjithë në raketë lartë në gjithë shpejt Super, que es burro.